Një ditë pas marrjes në pyetje të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani, Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkon arrest me burg për Albert Veliun, i njohur si Babales, si dhe kunatin e tij Fridi Alizoti, mas e cila është miratuar nga gjykata. Ora News mëson se mbi dy personat që akuzuan për implikim në trafikun e drogës vëllain e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, rëndon e njëjtë akuzë për kallëzim të rrem, kjo duke realizuar një audiopërgjim në të cilin zhvillohej një bisedë për trafik të lëndëve narkotike. Më pas, dialogu është publikuar në media ku u deklarua se Babalja kishte negociuar me Agron Xhafajn. Fridi Alizoti, kunati i Babales, mësohet se ka qenë edhe personi që në disa raste dublon zërin e vëllait të ministrit në përgjigjet që i jep dëshmitarit X. Po kështu, prokuroria ka dhënë masën detyrim paraqitje për gazetarin Jetmir Oldashi, që intervistoi të ashtuquajtrin dëshmitari X. Nuk ka asnjë akuzë të paktën për momentin për deputetin e PD-s Ervin Saljani, si personi që publikoi i pari audio përgjimin në selinë e Partisë Demokratike. Ora News publikoi në 26 shtator lajmin sipas të cilit rezultonte se përgjigjja mbritur nga autoritetet angleze ishte e paqartë për të gjetur nëse zërat ishin apo jo origjinale. Ekspertët kishin deklaruar se nuk mund të shprehshin me siguri të plotë lidhur me vërtetësinë e bisedës dhe personat e përfshirë në të. Kjo pasi sipas tyre, materiali i dërguar për ekspertim nuk ka qenë origjinal, por një kopje regjistrimit i cili duket se ka pasur ndërhyrje. Burime për Ora News kanë bërë me dije se sipas përgjigjes së mbërritur në prokurorinë e përgjithshme, materiali i dërguar nuk është origjinali që pretendohet se është regjistruar në Vlorë, madje dhe regjistrimi nuk është i plotë dhe në të është ndërhyrë. Menjëherë pas publikimit të lajmeve ka reaguar dhe kryetari i Partisë Demokratike Luluzim Basha. Në Twitter ai shprehe se askush nuk priste vendim tjetër nga prokuroria, që ai e quan Rama Marku Xhafa Prela. Basha shprehe se Agron Xhafa i fshihej prej 5 vitesh drejtësisë dhe akuzon se mendimin e vëllait u largua me urgjencë drejt detalis që të mos përballej me hetimin, dhe akuzat që prokuroria ka kapur i quan sot montim. Sot çdo shqiptar e kupton me qartë se kur pse Edi Ramës i duaj prokuroria nën komandën e tij, shton Basha duke shtuar se nuk ka mbetur rrugë tjetër për të vënë banditët para përgjegjësisë përveç rrëzimit me çdo mjet të mafjes në pushtet. Bashës si është përgjigjur në Twitter kryeministri Edi Rama duke u shprehur se uron që arrestimi i aktorëve të Babale 1 të jetë fillimi, jo fundi i drejtësisë. Madje audiopërgjimin e cilëson një maskaradë orkestruar për të llahtarisur dynjan e rrëzuar qeverinë. Rama thotë se pas kësaj qëndrojnë autorë që duhet të paguajnë deri në fund.